Përkushtoi se emigrantët nuk do të lejohet të dalin jashtë. Gjykata kushtetuese shqyrton në datën 50 orë ankimin e bërë nga Jamar Bërmaltezi, dhëndri i shkryeministrit kërkon të shfuqizoj masat e sigurisë duke synuar lirimin nga arresti në shtëpi. Netanyahu i kërkon në kreut të organizatës e kombëve të bashkuara të largoj paqëruajtësit nga Libani. Deklarata e kryeministrit izraelit vjen dy ditë pasi trupat izraelite plagosën dy ushtarë të OKB-s. Kombëtarja shqiptare luan sot në orën 18 përballë Gjorgjisë për Nations League pas disfatës ndaj Çekisë. Trajneri Silvinho shprehet optimist dhe tregon se ekipi kërkon pikët maksimale. Do t'jemi bashkë në këtë hapësirë informative, unë jam Gjoneta Progne. Dhe me një herë do t'lidhem me kolegun Anesi Baramemaj për ta nisur këtë hapësirë informative bashkë me të, pasi nga njëra anë prisnim që bashkë me mbështetësit e ti të kryon të një parti, por partia u krijuar nga Libeaj dhe ata që nuk e mbështesin më bashën. Gjithashtu do të kem lidhje të drejtë për drejtë edhe kolegen Fiorella Beleshi më pas për të folur edhe për mbledhjen e grupit, por edhe atë çfarë po ndodh me procesin e Berlinit. Ju përshëndes të dyve. Fillimisht do të fillojmë bashkë Anesi. Çfarë premton partia djathtas 1912? Kjo parti e krijuar nga Angeleta Libeaj dhe mbështetës të tjerë të tij, por kritik me Bashën dhe Berishën, premton një forcë politike të djathtë me parime kryesore për lirim, për individin, për pronën, për besimin në Zot, që janë të gjitha parime të djathta. Dhe premton edhe një parti patriotizmi, pasi që në emër të saj është djathtas 1912, që lidhet me shtetëformimin shqiptar, ku shpallur pavarësia në vitin 1912, ndaj dhe është zgjedhur që të prezantohen me forcë politike djathtas 1912. Ditën e shtunë patën edhe prezantimin e parë të kësaj forcë politike, ku pamë se në radhë të saj ishin 4 deputet të Partisë Demokratike të dalë nga radhë të Partisë Demokratike, Enkiliade Libeaj, Arbie Galliu, Flutra Aqka dhe Seladina Kuplari. Ndërkohë, ishte edhe një pjesë e madhe e kryesisë dhe forumeve të tjera të Partisë Demokratike Euroatlantike që drejtohej nga Lulzim Basha, ku tashmë një pjesë e madhe e tyre janë shkëputur nga Lulzim Basha dhe mbështesin Alibeaj. Sa i përket Lulzim Bashës, a do të ketë vend në këtë parti apo jo, Enkiliade Libeaj la derën e hapur për të, duke thënë se duhet që të tregojë se është në mbështetje të drejtësisë, të ketë vullnet që të përballet me qytetarët dhe të garojë në listat e hapura. Këto ishin disa nga kushtet që mund të afrojnë Lulzim Bashkë me të fortë politike, ndërkohë sa i përket Sali Berishës, duket se është mbyllur çdo derë bashkëpunimi, pasi ishte nismëtari tjetër kësaj partie, Edvin Kulluri, i cili deklaroi se Sali Berisha është vije kuqe pasi nuk pranohet bashkëpunimi me një person i cili zhon grada dhe në ndërtim nga SPAK. Në qartë. Çfarë ndodh nga ana tjetër e kampit blu, pra nga ajo e Berishës, priten protesta, reagime, aksion, takime gjatë kësaj jave? Pritet të fakti jetë një javë intensive për Partinë Demokratike, me takimet shumëta dhe përgatitje për protestën e radhës, e cila nuk është vendosur ende data, por në korridor të Selis Blu përflitet se do të jetë gjatë javës së ardhshme, në pritje të vendimeve që do të marrë kryesia apo dhe Këshilli Kombëtar, në rast se do të thirrën këto struktura për të mbledhur, pasi duhet të marrë vendim nga struktura kryesore të partisë sa i përket aksionit, sa i përket mosmjet civile, pritet që të ketë edhe një protestë gjatë sa jave para bashkisë të Tiranës, ndërkohë në mbledhjen e grupit parlamentar që do të zhvillohet ditën e mërkurë, pritet të caktohen edhe se si do të sillen deputetët e Partisë Demokratike në të enden e parlamentit, do të ketë bllokim të seancës së rish, apo do të shojmë ato skene që pamë dhe jam e kaluar, që nuk do të lejojnë as deputetët e Partisë Socialiste të futen në seancë. Në qartë, Anesi, faleminderit për pikërisht informacione që përcolle. Unë do të kaloj te Fiorella Beleshi për të parë edhe se çfarë ndodh në kampin Roz. Përshëndes edhe një herë Fiorella, çfarë do diskutohet sot në mbledhjen e grupit parlamentar të Partisë Socialiste? Si çdo të hënë, në kreu i grupit parlamentar i majorancës Niko Peleshi ka mbledhur edhe deputetët e majorancës për të diskutuar për sa i përket javës parlamentare. Në këtë mbledhje me dyert të mbyllura në kryesinë e kuvendit mungon
krye socialisti, njëkohësisht krye ministri Edi Rama, edhe për shkak të detyres që e cili ndodhet ditën e sotme në Gjermani, por duhet themi që prania zotit Rama në mbledhje të grupit ka qenë në rradh. Duhet të themi që deputetët e Partisë Socialiste ditën e sotme pritin të diskutojnë për sa i përket edhe situatës në parlament si në komisionin por gjithashtu edhe në seancë plenare duke referuar dhe qëndrimit apo aksionit të opozitës si brenda dhe jashtë parlamentit të duke referuar edhe pamjeve të seancës së fundit. Kujtojmë që kjo mbledhje vjen një javë pasi kryetari i parlamentit ka anuloi edhe seancën plenare ditës së njëjtë për shkak edhe të vizitës së presidentit turk, ndërkohë nga ana tjetër ka patur reagime nga ana e opozitës sepse kryetaria e kuvendit e mori këtë vendim pa pyetur grupet parlamentare dhe pa konsultuar me ta. Dhe nga ana tjetër duhet themi që në mbledhjen e fundit të grupit parlamentar të Partisë Socialiste ka patur shqesime nga deputetët të saj për sa i përket edhe situatës në parlament, sidomos në seancat plenare, duke kërkuar nga ana e kryeparlamentares Spiro Palli pikërisht marrjen e masave shtesë për të garantuar që do mos ketë një përplasje me kolegët e tyre demokratë dhe këtë ja ka premtuar zonja Spiro Palli duke thënë që do kemi plan masa shtesë nga ana e Gardës së Republikës për të evituar dhe për të mos lejuar që deputetët e Partisë Demokratike të përplasen apo të ndalojnë deputetët e Partisë Socialiste për të hyrë në seancë plenare, kur duhet të nënvizojmë që 24 deputetë, duhet themi 23 pasi tashmë Edi Paloku se duhet të ketë përfunduar edhe masa ndëshkimore, 23 deputetë janë të dënuar nga sekretariati etikës vetëm me votat e Partisë Socialiste për të mos qenë në seancat plenare dhe në komisionet parlamentare për më shumë se 40 ditë. 20 deputet janë të dënuar me 40 ditë, paktën deri në nëntor, deri në mesin e nëntorit nuk do jenë 20 prej tyre ligjërisht në seancat plenare dhe në komisionet, ndërkohë 3 prej tyre janë 60 ditë dhe duhet themi janë dy prej figurave më të rëndësishme të grupit parlamentar demokrat, siç është sekretari i përgjithshëm Flamur Noka, kreu i grupit demokrat zoti Gazmend Bardhi dhe deputeti Bledion Albati, të cilët për 60 ditë nuk do të mund dot që të hyjnë as në seancë plenare, por as në komisione, dhe për këtë arsye situata e krijuar edhe mes deputetëve, duke sigur ka një paktën një kritik nga ana e deputetëve socialist për menaxhimin e situatës, si nga ana e Gardës, por gjithashtu dhe masat e marrë nga kuvendi. Nga ana tjetër diskutohet edhe renditës e ditës së njëjtë, pasi do të jenë të dyja seancat e ajo që është javë në shkuar dhe sa edhe renditës e kësaj jave do bëhen bashkë, të cilat për të diskutuar, por duhet para gjithsesi si do shkojë situata në seancat plenare. Sigurisht. E nga ana tjetër, liderët e Ballkanit Perëndimor dhe përfaqësues disa vendeve të perëndimit mblidhen sot në kryeqytetin gjerman për të diskutuar objektivat e radhës në kuadër të procesit Berlinit, ku do të përqendrohen diskutimet. Ky është përvjetori i 10, duhet themi, procesit e Berlinit, të ku Shqipëria është pjesë së bashku me të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor, ku pika kryesore ka të bëjë me miratimin e planit të veprimit të tregut të përbashkët të rajonarit me informacione nga liderët kryesorë së bashku edhe me kancelarin gjerman, pikërisht për sa i përket edhe një tjetër shtyrje nga ana apo një tjetër kurajo nga ana e Gjermanisë për sa i përket vendeve të Ballkanit Perëndimor për të shkuar drejt një tregu të përbashkët rajonal dhe më pas që të jenë së bashku në tregun unik të bashkimit evropian. Kjo ka qenë edhe pika kryesore viteve të fundit edhe të procesit Berlinit dhe tashmë është gjithçka e përqendruar për sa i përket shkëmbimeve tregtare mes edhe tregu të përbashkët rajonal mes vendeve të rajonit dhe më pas për të unifikuar edhe me të paktën në disa fusha, në 7 fusha në me tregun e bashkimit, tregun unik të bashkimit evropian, por nga ana tjetër kemi edhe firmosjen e disa marrëveshjeve për sa i përket dhe shkëmbimit të forcës punëtore, por të studentave apo të disa profesioneve të cilat të gjitha palët kanë rënë dakord për të shkëmbyer mes vendeve dhe gjithashtu edhe mes vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe Gjermanisë. Por duhet të themi për post proceset e Berlinit të sotme, ku është një përvjetor i rëndësishëm dhe ku u ndërmor pikërisht nga Angela Merkel, ish kancelaria gjermane, për t'i ardhur në ndihmë dhe për t'i afruar vendet e Ballkanit Perëndimor, ditën e nesër do të jetë një
ditë rëndësishme për Shqipërinë, pasi pritet të hapen kapitujt e parë të negocatë, kapitujt e parë të cilë e quen themelor, që ka të bëjnë me funksionimin institucioneve demokratike, por gjithashtu edhe me reformën e administratës publike, ku pika kryesore hapet një nga kapitujt më të rëndësishme, cili është i pari që hapet dhe i fundi që mbyllet që ka të bëjnë me drejtsinë, dhe do tjetë pikërisht dita e nesëme në orën 8:30 në Luksemburg, ku Shqipëria i jepet drita jeshile për të nisur punën me hapjen e kapitujve. Kujtojmë që ndryshe nga herë të tjera, negociata tashmë për Shqipërinë dhe ndryshe nga se ka qenë paktën precedenti me vendet të cilët janë bërë antare të vendeve të bashkimit evropian, tashmë punohet me grup kapitush, ku të gjithë kapitujt të cilët Shqipëria do t'i japë bashkimit evropian janë të ndarë në 6 prej tyre, ku nuk përjashtohet mundësia që grup kapitujt mund të hapen edhe njëkohësisht, edhe grup kapitulli i parë së bashku me grup kapitullin e dytë, por duhet themi që ditën e nesër në Luksemburg është thjesht një hapje e parë e këtyre kapitujve për të vijuar më pas në rrugën integruese të Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian për të bërë antare me të drejtat të plota. Fjala, faleminderit për detajet që përcolla. Një ditë pas rryezës së dytë ndërqeveritare mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian që do të mbahet nesër në 15 tetor, vendi ton do të disbursohen fondet e para nga plani i ri rritjes së Bashkimit Evropian për Ballkanin Perëndimor. Një ditë pas rryezës së dytë ndërqeveritare mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian që do të mbahet në 15 tetor, vendit do të disbursohen fondet e para nga plani i rritjes së BE-s për Ballkanin Perëndimor. Nga plani rritjes ekonomike, si pas një përlogaritje jo zyrtare, Shqipëria do mund të përfitoj në total 922 milion euro, ndërsa si mjete para financuese arrin të marë 64.5 milion euro. Kosova në krahun tjetër do të mund të përfitoj mbi 880 milion euro, mbi 250 milion euro Kosovës do t'i ndahen si para pakthim, ndërsa pjesa tjetër në formën e kredive të buta. Por para se të bëjnë këto pagesa, vendet përfituese duhet t'i nënshkruajnë marrëveshjet dhe t'i ratifikojnë ato në parlamentet e tyre kombëtare, sepse 2 miliardë euro do të jenë para pakthim, ndërsa të tjera do të jenë kredit të leverdishme. Bashkimi Evropian ka vendosur në këtë rast edhe kushtet që duhet të përmbushen gjatë gjithë procesit të realizimit të projekteve. Ato kanë të bëjnë me sundimin e ligjit, kontrollin financiar dhe auditimin e dur sipas standardeve evropiane. Bazuar në dokumentin e Komisionit, 6 vendet e Ballkanit Perëndimor do të kenë në dispozicion 6 miliardë euro, 2 prej të cilave grante dhe 4 kredi. Bashkimi Evropian vlerëson se me vendin në dispozicion të këtyre parave, vendet e rajonit mund të rrisin ekonomitë e tyre me deri në 10%, duke thithur edhe më shumë investime të huaja. Gjykata kushtetuese ka vendosur të shqyrtojë në datën 5 dhjetor ankimin e bërë nga Jamarbër Maltezi dhe ndrish kryeministrit Sali Berisha. Në kushtetuese Maltezi kërkon të shfuqizojë masat e sigurisë duke synuar lirimin nga arresti në shtëpi ku qëndron prej nëntorit të vitit të shkuar. Gjykata kushtetuese ka caktuar datën 5 dhjetor ora 10:00 për shqyrtimin e ankimit të bërë nga Jamarbër Maltezi kundër masave të sigurisë të caktuara ndaj tij për llogaritë të dosjes Partizani. Në këtë gjykatë, dhëndrish kryeministri Sali Berisha kërkon të shfuqizojë masën arrest në burg të caktuar ndaj tij në tetor 2023, atë të arrestit në shtëpi të caktuar nga apeli një muaj më vonë, si edhe konfirmimin e kësaj mase në gjykatën e lartë. Shqyrtimi në kushtetuesi i ankimit të Maltezit, i cili vijon të qëndrojë në masën arrest në shtëpi, do të zhvillohet mbi bazë dokumentesh pa praninë e palëve në sallën e gjyqit. Prej 11 shtatorit, dhëndrish kryeministrit është marrë i pandehur nga SPAK për akuzën e korrupsionit pasiv të funksionarëve të lartë shtetëror apo të zgjedhurve vendor në bashkëpunim dhe ato të pastrimit të parave. Më herët kushtetuesia caktoi 19 nëntorin për seancën e shqyrtimit të ankimit të bërë nga ish-kryeministri Berisha ndaj masës së parë të dhëndajtij atë të detyrimit për paraqitje dhe ndalimit të daljes jashtë shtetit. Ish-kryeministri pretendon shkelje të kushtetutës nga gjykatat që miratuan kërkesën për caktimin e një mase sigurie ndaj tij, pa marrë më herët autorizim nga Kuvendi i Republikës për shkak të cilësive të veçanta të tij si deputet. Dy javë më parë, SPAK i komunikoi 5 të pandehurve të dosjes Partizani për fundimin e hetimit, ndërsa më pas mori edhe një muaj kohë për të njohur me kundërshtitë paraqitura nga avokatët dhe depozitimin e dosjes në gjykat për shqyrtimin paraprak. Krye
Ministri Rama në një intervistë për italianen La Repubblica sqaron se emigrantët do të vendosen në strukturën në pritse, në Shëngjin dhe në kampin në Gjadër, nuk do të kenë mundësi të dalin jashtë këtyre objekteve për të lëvizur të lirë nëpër Shqipëri. Ndërkohë përsëriti se çfarë ndodh brenda kampit është përgjegjësi e autoriteteve italiane. Emigrantët e huaj të cilët do të përfundojnë në Lezhë brenda pak ditësh, fal marrëveshjes Rama Meloni, nuk do të kenë asnjë mundësi për të dalë nga kampi që do të vendosen. Fatin për të ardhmen e tyre do të duhet ta presin vetëm brenda kapanoneve në Gjadër. Këtë fakt e nënvizoi kryeministri Edi Rama në intervistën për të përditshmen italiane La Repubblica, i cili sqaron se çfarë ndodh brenda kampit është përgjegjësi vetëm e Romës zyrtare. Marrëveshja parashikon që emigrantët nuk mund të largohen nga kampi dhe të udhtojnë lirshëm në Shqipëri. Nëse kjo do të ndodhte, një plan veprimi i miratuar do të vihet në lëvizje. Do të shqetësohem nëse dhe kur ka arsye për të shqetësuar dhe vetëm nëse Italia na kërkon të ndajmë shqetësimin. Deri atëherë nuk jam i shqetësuar. Shefi qeverisë shqiptare gjatë intervistës refuzoi të jepte informacion për vonesat e qendrave pritse, të cilat do të duhet të kishin nisur punën që në maj, por ai skeptik tregohet, nëse një vend tjetër në Ballkanin Perëndimor do të marrë përsipër një angazhim të tillë për të përsëritur marrëveshjen Itali-Shqipëri. Mund të jetë e përsëritshme, por së pari do të më duhej të kuptoja se kush është çifti tjetër de facto në Europë, i përbërë nga një shtet antar i BE-s dhe një shtet evropian që ende nuk është antar i BE-s. Për momentin e kam të vështirë ta shoh. Qendra pritse në Shëngjin dhe kampi në Gjadër do të jenë dy struktura nën jurisdiksionin italian, ku pritet të vendosen emigrantët e kapur nga autoritetet italiane në ujërat ndërkombëtar. Organizata jugo-qeveritare e Sea-Watch dhe kryeministra italiane Giorgia Meloni janë përfshirë në një betejë akuzash dhe kundër akuzash në rrjetet sociale, shkak janë bërë qendrat e pritjes së emigrantëve të paligjshëm në Gjadër dhe Shëngjin. Qeveria Meloni e veçshpallur si patriote shpenzon qindra miliona euro të taksa paguesve për të deportuar dhe burgosur disa mijë emigrantë në Shqipëri, tekson organizata jugo-qeveritare që merret me shpëtimin e emigrantëve në det. Sea-Watch shton se taksat italianëve mund të shpenzohen më mirë për të pritur refugjatët. I me njëhershëm ka qenë edhe reagimi kryeministres, e cila deklaron se ka marrë një mandat të qartë nga qytetarët italianë për të mbrojtur kufit dhe për të ndaluar trafikun e qenjeve njerëzore. Çfarë skandali, tekson Meloni në rrjetin social X. Shqiptarët në Itali janë edhe më të bashkuar. Tashmë ata kanë një odë, një qendër kulturore të themeluar rishtes në qytetin e Brescias. Shqipëria është vendi i tretë në botë për diasporën më të madhe. Shqiptarët në Itali janë edhe më të bashkuar. Tashmë ata kanë një odë, një qendër kulturore të themeluar rishtas në qytetin e Brescias. Të rinjet vjetër, burra, gra e fëmijë, emigrantë që formojnë diasporën më të madhe shqiptare atë të Italisë, ju bashkuan festimeve për të bekuar odën. Pas himnit kombëtar shqiptar me kitare në dorë para publikut, performoi artisti arbresh Mimo Imbrogno. Dy këngët e tij u shoqëruan nga kori i fuqishëm dhe duartrokitjet adhuruese. Gjëja më pozitive që u pa në pjesëmarrje ishte fakti se shumica ishin të rinj. Nëntingujt e muzikës shqip, shoqëruar nga hapat e rregullt të atyre që ju bashkuan valleve, sekretari i qendrës kulturore Edmir Çekrezi përshëndeti në shqip të pranishmit. Oda me rjet dhe vlerë, kur në të përfshihen njerëz të motivuar, ishte mesazhi që ai përcolli. Ne do të respektojmë në maksimum çdo organizim shoqëror dhe çdo vlerë kulturore që vjen nga puna e tyre. Dora e bashkëpunimit do të jetë e shtrirë dhe dera e odës do të jetë e hapur për të gjithë, ishin mesazhet e tjera që u përcollën. Kurorëzimin e përpjekjeve prej vitesh për të pasur në Bresha një qendër kulturore e mundësoi grupi i sipërmarrësve shqiptar kryesuar nga Edmir Çekrezi. 214 persona morën pjesë në ngjarjen e themelimit të odës. 88 është numri i të antarësuarve të rinj. Objektivi është tashmë për ta bërë qendrën kulturore një lëvizje të fuqishme. Kjo e pohuar edhe nga sytë e pjesëmarrësve që shkëlqenin nga optimizmi. Shqipëria është vendi i tretë në botë për diasporën më të madhe, kryesisht në Itali, Greqi, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Gjermani, Kanada, Mbretërinë e Bashkuar e Belgjikë, jetojnë e punojnë 1.7 milion qytetarë. Megjithatë, çdo e keqe ka edhe një pozitive nga pas. Përfitimet ekonomike që Shqipëria merr nga diaspora shtrihen edhe në drejtime të tjera.
te kapitali, dia, eksperjenca, investimet e huaja, turizmi, e mbi të gjitha te paratë që sjellin për familjet e tyre në vend lindje. Kanë mjaftuar disa kilometra asfalt në një rrugë jo më të gjerë se 3 metra që banorët e Grunjasit të rigjallërojnë fshatin e tyre. Një pjesë e tyre janë rikthyer duke ndërtuar banesa, ndërsa disa po shikojnë edhe mundësinë e ngritjes së bizneseve. I braktisur si shumica e fshatrave të tjerë në juglindje të vendit, Grunjasit duket se po përjeton një rilindje të dytë. Kam mjaftuar vetëm një rrugë që lidh këtë fshat me qytetin e Pogradecit, dhe banorët e dikurshëm po i rikthehen vend lindjes. Ata që qëndruan besnik tregojnë se si ka qenë jetesa në këtë fshat. Këtu prodhoshe grurë, pasaj i thonë Grunjas këtu, sa erdhë për eksperiment nga gjithë Shqipëria kanë erdhë në ato brigjet, kemi ca brigje këtene. Erdhë ande se bëmë tra ato kontalë një planën që kishim që dorëzome. Cilat ishën disa nga arsyet që njerëzit fillon të ikin? Arsyeja ishte më parë punë e rrugës. Një dhe e dyta donin një jetesë më të mirë në qytet, po kthejnë. Kanë filluar dhe kanë filluar ndërtime. Po bëjnë shtëpi. Po i bëjnë shtëpitë, po avllitë, po i rregullojnë, po bëjnë sipas modelit që kanë qef ata. Një nga të rinjtë e zonës tregon se kalon emigrimin për shkak të kërkesave të shumta që kanë në fshat për ndërtime me gur. Ka shumë që po kthehen, bile un kam atë gati 2 muaj që jam këtu nga Kroacia, po thoj se kam qenë i përditshëm punë, kam patur shumë kërkesa. Vetëm punguri që janë kthyer këtu. Ndërsa banorët e dikurshëm dhe tashmë të rikthyer shprehen optimist për të ardhmen e fshatit të tyre. Dhe u mblodhëm të katër vëllezërit të investojmë në shtëpinë që na ka lënë babai. Dhe po e bëni të re. Dhe po e bëjmë të re. Dhe kush ngul një gozhdë në vend lindje në shtëpinë që ka lënë babai, themelët që ka lënë babai, unë mendoj do ketë një të ardhme për nipër, për mbesa. Dhe kjo është e ardhmja edhe për fshatin. Duke menduar rikthimin tim dhe duke menduar zhvillimin e fshatit, ka menduar të bëj një tip bujtine. Dhe shenjat e para janë pozitive, që zona po preferohet edhe nga turistët. Shumë e rëndësishme që tashmë ka filluar turizmi malor normal. Do në ka rreth një vit që ne presim dhe përcjellim çdo ditë turistët e tuaj dhe vendos. Grunjasi është një nga shembujt pozitiv se një investim i vogël mund të rigjallëroj zonat rurale, të cilat të lëna prej vitesh në arres janë shpopulluar dhe shkretuar. Policia amerikane ndaloi një person të armatosur pranë një vendi ku Donald Trump mbajti një tubim elektoral. Dyshohet se kjo mund të ketë qenë një tjetër tentativë për vrasje. Një atentat i tretë i mundshëm ndaj Donald Trump u pengua në Kaliforni, ku republikani zhvilloi një tubim. 49-vjeçari Van Miller nga Las Vegas u shfaq në hyrje të një prej postobloqeve, duke treguar një akreditim të rrem VIP. Pas dyshimeve, personeli sigurisë kontrolloi makinën e Millerit, një frustratë të zezë dhe gjeti të paktën dy armë brenda dhe më shumë municione pranë tyre. Përveç kësaj, dyshuari kishte shumë pasaporta dhe leje drejtimi me emra të tjerë. Makina u konstatua e paregjistruar dhe me targa false. Burri u arrestua për armbajtje pa leje dhe më pas u lirua pasi kishte paguar një garanci prej $5,000. Ai do të duhet të dalë para gjykatës më 2 janar 2025. Policia nuk e konsideron rrezik, por tashmë shërbimi sekret dhe FBI kanë marrë në dorë rastin në fjalë. Nuk ka asnjë mënyrë që ndonjëri prej nesh të di me të vërtetë se çfarë kishte në kokën e tij. Mund t'ju them se asnjë nga 50,000 personat e tjerë që u paraqitën për atë event nuk solli më shumë pasaporta me emra dhe armë të ndryshme se ai. Shërifi Chad Bianco shpjegoi se ajo që ndodhi nuk ndikoi në sigurinë e ish-presidentit Trump apo pjesëmarrësve në tubimin elektoral, por shtoi se me gjasë është parandaluar një tjetër atentat. Miller, personi dyshuar, ishte i regjistruar si votues republikan. Madje në zgjedhjet paraprake të 2 viteve më parë, kishte kandiduar për një karrige në Kongresin Shtetëror të Nevadës, por nuk kishte fituar. Në rrjetet sociale ai pretendonte se kishte punuar për më shumë se 20 vite si gazetar investigativ dhe producent, ndërsa veten e portretizonte si një individ antisistem. Trump u ka mbijetuar 2 atentateve deri më tani.
Pas lëndimit të dy paqëruajtësve të Kombeve të Bashkuara në Liban nga bombardimet izraelite, kryeministri Benjamin Netanyahu i kërkon kreut të OKB-s largimin e këtij misioni nga Libani, sipas tij refuzimi për t'i larguar i bën ata pengjet Hezbollahut. Ne nuk po luftojmë popullin libanez, ne po luftojmë degën e terrorit iranian Hezbollah i cili pushtoi Libanin. Unë dua t'i drejtohem sekretarit të përgjithshëm të OKB-s në mënyrë të drejtë për drejtë nga këtu. Është koha që ta hiqni forcën e përkohshme të Kombeve të Bashkuara në Liban nga bastionet e Hezbollahut dhe nga zonat e luftimit. IDF-ja kërkoi vazhdimisht një gjë të tillë dhe u refuzua në mënyrë të përsëritur me qëllim që t'u siguronte terroristëve të Hezbollahut një mburojë mbrojtëse njerëzore. Refuzimi juaj për të evakuuar ushtarët e forcës së parakohshme të Kombeve të Bashkuara i bën ata pengje në duart e Hezbollahut. Ajo i rrezikon ata nga ushtarët tan. Na vjen keq për dëmtimet e ushtarëve paqëruajtës dhe po bëjmë gjithçka që mundemi për të parandaluar një dëm të tillë, por mënyra e thjeshtë dhe e qartë për ta siguruar këtë është thjesht t'i largoni ata nga zona e rrezikut. Televizioni NBC raporton se Izraeli mund të shënjestrojë objektiva ushtarak dhe energjetik në Iran. Për i ditë është IDF-ja është duke studiuar për sulmin e paralajmëruar si përgjigje ndaj raketave të lëshuara nga Teherani gjatë javës kaluar. Zyrtarët Amerikan besojnë se Izraeli ka përsaktuar objektivat ku mund të godas Iranin. Infrastruktura ushtarake dhe ajo energjetike mendohen të jenë shënjestrat kryesore, raporton NBC. Lindja e mesme mbetet në gatishmëri të lartë për përshkallëzim të mëtejshëm të konfliktit, teksa Izraeli lufton grupet e mbështetur nga Irani, Hezbollah në Liban dhe Hamasi në Gaza. Izraeli ka thënë në mënyrë të përsëritur se do t'i përgjigjet breshërisë raketave të Iranit më 1 tetor, e cila u nisi hakmarrje për operacionet ushtarake të Izraelit në Gaza dhe Liban dhe vrasjet e një vargu liderësh të Hamasit dhe Hezbollahut. Nuk ka asnjë tregues se Izraeli do të synojë objekte bërthamore ose do të kryejë atentate. Thuhet në raportin e NBC, duke cituar zyrtar të paidentifikuar amerikan. Zyrtarët amerikan dhe izraelit thanë se një përgjigje mund të vijë gjatë festave aktuale të Yom Kippur. Hezbollah tha të dielën se po luftonte forcat izraelite që po përpiqeshin të depërtonin në fshatin Ramia në Libanin Jugor. Ushtria izraelite ndërkohë vazhdon të operojë në Libanin Jugor për të çmontuar infrastrukturën terroriste. Gjatë ditës së kaluar, forcat ajrore izraelite goditën afërsisht 200 objektiva të Hezbollahut në Liban, duke përfshirë celula terroriste, poste raketore antitank dhe objekte të infrastrukturës terroriste. Izraeli tha se 5 raketa të lëshuara që kaluan nga Libani u kapën nga forcat ajrore. Operacioni i IDF ka zhvendosur më shumë se 1.2 milion njerëz, sipas qeverisë së Libanit, e cila thotë se më shumë se 2.100 njerëz janë vrarë dhe 10.000 janë plagosur në më shumë se një vit luftime. Generali Amerikan për Europën Chris Cavoli në një raport drejtuar Senatit ka përpiluar një listë armatimeve që mund t'i duheshin Ukrainës për të përballuar luftën ndaj Rusisë. Ndër armët që janë vendosur në listë janë raketat Iron-Hawk Standoff dhe sistemi komunikues Link-16. Komandanti i lartë i ushtrisë amerikane në Evropë hartoi një listë të sistemeve të armëve amerikane që mund të ndihmojnë Ukrainën në luftën e saj kundër Rusisë. Në raportin e klasifikuar për strategjinë administratës Biden për Ukrainën, i cili ju dorëzua Kongresit në fillim të muajit të kaluar, generali Chris Cavoli detajoi një listë armatimeve amerikane që mund të ndihmonin ushtrinë ukrainase të luftojë në mënyrë më efektive. Lista përfshinte raketën Iron-Hawk JASSM Standoff, raketa kruajtës dhe një sistem komunikimi të njohur si Link-16, i cili është një rrjet i shkëmbimit të dhënave të përdorur nga SBA dhe NATO. Ai supozohet të mundësoj komunikim më të sigurt ndërmjet sistemeve luftarake. Ai është veçanërisht i dobishëm për komandën dhe kontrollin e mbrojtjes ajrore dhe raketore. Ukraina ka kërkuar të dy sistemet në mënyrë të përsëritur deri më tani. Por zyrtarë amerikan kanë shprehur shqetësim për teknologjinë ushtarake amerikane që mund të bie në duart e Rusisë. Kjo duket se është një nga arsyet kryesore të hezitimit amerikan për të dërguar në Ukrainë sistemin Link-16. Ndërkohë specialistët mendojnë se raketat JASSM, që lëshohen nga avion luftarak, mund të mos jenë të dobishme për ukrainasit, nëse ata nuk arrin një nivel të epërsisë ajrore. Gati 3 vjet pas luftës, ukrainasit ende i lutën SBA-s që të sigurojë armatim më të avancuar dhe të heqë kufizimet se si mund të përdoren sistemet e raketave me reze të gjatë të ofruara nga SBA. Dhe me zgjedhjet presidenciale në SBA, më pak se një muaj larg,
e armia e mbështetjes së Shteteve të Bashkuara për Ukrainën është e pasigurt. Edhe pse SBA thot se po punon për të siguruar që Ukraina të ketë atë që i nevojitet për t'i zgjatur ato të paktën deri në fund të vitit 2025. Shkojmë tani me sport. Shqipëria luan sot për We'll be right back.